Përfundimi abetares ka që ndërvite një fejs për çdo vëglush të klasës e parë. Krenari, gëzim dhe emocion, jo vetëm për ta, por për këdo që i ka shëshëruar në këtë rrugtim të parë drejt dijes. Në Durrës, nxënësit e klasës e parë të shkollës nënvjeçare Bedri e Bevezici kanë rikthyer traditën e munguar prej 2 vitesh me një program të përgatitur me kujdes dhe dashuri së bashku me udhërrëfyeset e tyre, mësueset, të cilat tregojnë për ne emocionet e punës së palodhur një vjeçare. Një fest shumë e bukur dhe na rikthen traditën sepse kishim 2-3 vjet që ne nuk po organizonim festën e abetares për shkak pandemisë dhe ky vit ishte një vit kështu shumë i bukur për ne dhe për fëmijët që erdhi përsëri dhe u rikthye festa abetares. Dihet që festa abetares kurorëzon punën e një viti të gjatë shkollor, të lodhshëm, të mundimshëm, por edhe shumë të bukur. Të merresh me fëmijët e kësaj moshe është e vështirë, por aq edhe e bukur sepse këta çdo ditë të surprizojnë me ato gjërat e veta, me sjelljet, me dashurinë që falin, sinqeritetin, ato qitërsin që kanë që i shkëlqen në sy. Është një përfundim i punës së një viti të fëmijëve dhe meriton që ta reklamojnë punën që kanë bërë, si të është një vilodhje, përpjekje, edhe nuk më pare realizojnë në ndërën e tyre. Sa më vonë vjen dhe që më të bukra bëhem, sepse fëmijët janë akoma më, kanë shumë informacion, janë akoma më të lidhur edhe me sot si vjet për shumë ka filluar dhe gjuha huaj që kanë marrë, kanë filluar të flasin dhe anglisht, ne kemi edhe brenda programit. Po që gjithmonë edhe më mirë bëhet. Të emocionuar janë edhe vetë voglushët. Përballë kanë prindrit, të afërmit, gjyshrit. Të zhurmshëm dhe të rëmujshëm e shprehin në sy lumturinë. Tashmë din të shkruajnë dhe lexojnë gjuhën shqipe. Kemi festë, më ku çudi, se çdo ditë një nga një, çdo fëmijë
nisi nga shkronjat, për të krijuar fjalët dhe për t'i dhënë lamtumirën abetares në këtë fest, ku janë ata protagonistët. Jo vetëm abetarja, por edhe mësuesja e klasës së parë do të mbetet pjesë e kujtimeve të tyre, siç ka ndodhur me çdo brez. Pjesë e kujtimeve të tyre unë dhe ata ndër vite, çdo brez ngelet si kujtim tek mësuesja. Festa abetares është kurorëzimi një pune një vjeçare, jo pa pengesa dhe pa vështirësi. Ndaj për këta vëmblush, që kaluan me sukses këtë provë të parë në rrugën e dijes, nuk mund të mungonte as vlerësimi i merituar. Në përfundim të programit të larmishëm artistik, drejtuesja e shkollës nëntëvjeçare Bedrije Bebezici, Zanmir Ametaj, ka shpërndarë edhe certifikatat e përgatitura për ta. Sot këtu me të tyre, ne kemi mjekët, kemi juristët, inxhinierët e ardhshëm, kemi dhe mësuesit. Sot për ta është një ditë e madhe. Është diploma e parë që marrin jetë. Sa shumë të marrin pas kësaj, por kjo do të mbahet me për ta. Dhe është një punë shumë e madhe, një vjeçare, e fëmijëve, e mësuesve, po patyshim dhe juaja që keni mbështet gjatë gjithë rrugës së tyre. Festa abetares mbetet një traditë e bukur për të gjithë voglushët e klasave të para në shkollat e vendit tonë.